Më duket se Zoti ka bërë një mrekullim me Shkodrën, sepse ky qytet po nxjerr kampion të mëdhenj, ndonëse në kushte shumë të vështira stërvitje. Kjo është deklarata bërë nga ish kampioni botës në mundje Eliz Guri. Ai ka qenë i ftuar mbrëmjen e SHN-s në emisionin Sport Arena në televizionin Rozafa dhe i referoi sukseseve të fundit të sportistëve Shkodran, Izmir Smailaj dhe Erkan Çerimaj. Nuk e di se si e ka ndarë Zoti këtë tokë, por besoj se tek ne ka bërë një mrekulli, sepse me këto kushte shumë të habiqme që të marrësh rezultatet konkurruese në gjithë botën, të dalësh kampion Europë në atletik, është një diçka shumë e jashtëzakonshme, sidomos me atë lloj terrenesh që ka sot sporti në Shkodër edhe në Shqipëri. Të dalësh vend tretë në Europë në shtangë, duke pas parasysh çfarë kushte kanë ekipet e huaja, është diçka shumë shumë e rrallë dhe na duhet çuditemi si ka mundësi që ne arrim këto rezultate. Në studio përveç ti ka qenë edhe kampioni i Evropës Izmir Smailaj, që ka premtuar të tjera rezultate të larta, gjithnjë nëse shteti do ta mbështesë ashtu siç i kanë premtuar. Sikur do të më dalë kampion Evropë që më kthy vëmendja. Normalisht është vëmendja ime është fokusuar vetëm në kampionatin botënor. Normalisht kam gara shumë, kam mitingje, por që unë do të përkushtohem vetëm për kampionat botënor. Aty është objektivi im. Por ndërkohë gjatë këtij emisioni është folur edhe për futbollin, me të ftuar në studio Hysen Zmijani dhe Ndriçim Shtupina. Ky i fundit ka bërë premtimin se vllaznia edhe të dielën ndaj Partizanit do të japë më të mirën e saj në fushën e lojës. Lut fort, por kena me lut shumë edhe më fort se kundra Kuksit. Masaj rezultati është punë tjetër, se në futbolli mundesh me humb, mundesh me fitu, nuk ka domethënë se ke bërë tolerim ose ski lut fort. Po ti garantoj që skuadra ka me lut edhe më fort se kundra Kuksit. Temë të diskutimit kanë qenë edhe sportet e boksit, basketbollit e voleybollit. Sportet këto që vazhdojnë të ndërojnë Shkodrën si në aktivitetet kombëtare, ashtu edhe në ato ndërkombëtare.